Policia në Indonezi deklaron se ka arrestuar njëmdhjet persona që dyshohet se po planifikonin të godisnin objektiva për endimor, Sasi eksplozivi dhe materiale për ndërtimin e bombave u gjetën në disa banesa të përdorur nga militantët që ishin një grupi sa formuar. Mes objektivave, si pas policis lokale, ishte ambasada amerikane në kore qytet dhe një kompani minerare. Një ofensiv kundër militantëve islamik në Indonezi, nisi pas bombardimeve të vitit 2002 në Bali, dhe që atëherë ka pasur arestimet të shumëta që kanë vazhduar dherin në muajt e fundit. Të dyshuarit u arestuan pasi policia bastisi 4 lokacione. Ata dyshojnë se po planifikonin të sulmonin ambasadën e shtetëve të bashkuara në Gjakarta dhe konsulatën Amerikane në Surabaja. Zyrat e kompanis minerare Freeport McMoran ishin gjithashtu mes shënjestrave të grupit ka bërë të ditur policia. Të arestuarit rezultojnë të jenë antartë një grupi militantës të formuar së fundmi të quajtur lëvizja sunite për shëqërin indoneziane, ose hasmi, e ndë nuk dhjet nëse grupin në fjal ka lidhje me organizatën e vjetër militante Gjema Islamia, e fajsuar për bombardimet e vitit 2002 në Bali ku umbënjetën 202 persona.